Presidenti nis procedurat për zgjedhje të pjesëshme lokale në 6 bashkime të adunon dhunën e dy anshme në protestën e 8 janarit e akuzon Bashën. Prokuroria merr në pyetje Lulsin Bashën dhe Gasmen të Bardhin për protestën e 8 janarit, si dëshmi për aktet e dhunës në selinë e Partisë Demokratike. Sindikatat e ndërtimit kundërshtojnë vendimin e bashkisë për bllokimin e betonierëve, cënohet siguria dhe cilësia e punimeve në objekte. Ambasadorët i kërkojnë qeverisë në Kosovë të lejojë serbët në veri të votojnë, përgjigjet Albin Kurti, hapja e qendrave të votimit shkel kushtetutën. Varianti Omikron i koronavirusit po prek fëmijët e moshave nga 10 deri në 14 vjeç, por simptomat janë shumë të lehta, vetëm 10 është shtruar në pediatri. Zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Presidenti Ilir Meta ka nisur procedurat për dekretimin e zgjedhjeve të pjesëshme lokale në 6 bashki të vendit. Kjo lëvizje e kreut të shtetit vjen në një kohë kur partia më e madhe opozitës është në luftë të ashpër të brendshme. Meta ka dënuar dhunën e 8 janarit që sipas tij u shtrua nga të dyja palët, ndërsa ka lëshuar kritikat forta ndaj Lulzim Bashës. Brenda pak javëve, Sali Berisha e Lulzim Basha do të përballen për herë të parë në zgjedhje. Presidenti i Republikës Ilir Meta njoftoi se ka nisur procedurat për dekretimin e zgjedhjeve në 6 bashki të vendit, të cilat prej muajsh janë pa kryetar. E për herë të parë, nuk kemi një opozitë të bashkuar përballë Partisë Socialiste, por brenda 45 ditëve në garë do të jenë kandidatët e mbështetur nga Edi Rama, Lulzim Basha e Sali Berisha. Presidenti është vënë në lëvizje, masi studioj dhe dosin e gjykatës shëtuse, për t'i dhënë një zgjidhje bashkive pa kryetar në interesin e qytetarve. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar edhe në lidhje me protestën e 8 janarit në Partinë Demokratike, duke dënuar dhunën e ushtruar nga të dy palët. Por kritikat më të forta, Meta i adresoi Lulzim Bashës. Kemi parë dhunë të protestuesve ndaj dyre të blinduara. Shumë e gabuara, se s'ke pse dëmton derën. Por, kemi parë edhe i dhunë tjetër, apo, nga zyra atje e katit dytë qashe, me këtyre këtu, me shkop inë bezbolli, kundër qytetarve, aku dion. Dhe nga se vjen kjo, si pas pritin, nga mungesa e vullnetit, për të respektuar votën e lirë dhe ballafaqimin demokratik në forcë politike. Kryetari i shtetit i është përgjigjur edhe deklaratës së Bashës se Partia Demokratike nuk do të shërbejë më si mburoi për Ilir Metën. Unë i kam vendosur këto. Këto blindat unë i kam vendosur. Ata me maska unë i kam çuar atje. Ç'më duhet mua Partia Demokratike si mburoj? Asnjë parti s'më duhet mua si mburoj. Unë dalë mes qytetarëve shqiptarë çdo ditë dhe s'ka nevojë as për shoqërues. Fare. Kush vendos blinda, kush vendos mbroja, kush fshihet, ju e dini shumë mirë. Edhe kush e provokon presidentin. Dhe për llogaritë kujt e bën. Por presidenti artikuloi akuzat forta edhe ndaj disa antarëve gjykatës kushtetuese për shkelje të ligjit gjatë shqyrtimit të padisë për zgjedhjet lokale. Institucioni i Presidentit të Republikës ka konstatuar se disa antarë të gjykatës kushtetuese, kryesisht bara kryesore përgjegjësisë bie relatore në çështjes, ka të dhëna se kanë kryer disa shkelje të rënda profesionale dhe etike, veprimtari kjo në kundërshtim me kërkesat e ligjit dhe që legjitimon fillimin e një procedimi disiplinor. Këto akuzat të kryetarit të shtetit vinë vetëm 4 ditë para se gjykata kushtetuese të shqyrtoj vendimin e parlamentit për shkarkimin e Ilir Metës nga posti presidentit të Republikës. Pas deklaratave të presidentit Ilir Meta ka reaguar Partia Demokratike për mes një deklarate për media Celia Blu shprehet se dashmë kjo godin nuk është më bonkeri ku të fshihet Meta apo Berisha për interesat e tyre personale, madje po doja akuzon Metën se ka pasur një rol aktiv në sulmin ndaj Celis. Ndërhyrja në përplasjen e brendshme për PD-n forcon bindjen se treshja Rama Berisha Meta duan shkatrojnë Partinë Demokratike.
Sot ishte radha e Lulzim Bashës të jepte versionin e tij për 8 janarin. Kreu i PD-s akuzoi ashpër ish-kryeministrin Sali Berisha, të cilin e quajti orkestruesin e dhunës në selin blu. Lideri i opozitës tha se paraardhësi i tij dhe Edi Rama janë bërë bashkë në mbrojtje të interesave të tyre personale. Për afro 2 orë, Lulzim Basha është përballur me prokurorët e Tiranës për të dhënë dëshminë e tij se çfarë ndodhi në protestën e dhunshme të 8 janarit në selinë e Partisë Demokratike. Përpara gazetarëve, Basha u shpreh se autorët e dhunës duhen dënuar nga drejtësia, ndërsa nuk kurseu as sulmet ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, duke thënë se ky i fundit po shkatëron partinë për interesat personale. Dhuna u orkestrua, organizua dhe urdhrua nga Sali Berisha, dhe një grup mercenarës dhe kriminelës që përbën një organizat kriminale. Demokratët u thirën për të përdorur si fasad, për shkak të egoismit pakufit të Sali Berishës dhe mbivendosjes së hallit tip personal interesave demokratëve dhe të shqiptarve. Në lidhje me përjashtimin nga Partia Demokratike të Sali Berishës dhe mbështetësve të tij, Basha tha se kjo nuk do të ndikojë në cilësinë e opozitës. Cilësinë e opozitës nuk e bëjnë numrat, por forca dhe gatishmëria për të bërë një opozitë vërtet pa kompromis dhe ballore. Dhe kjo sigurisht i shërben Sali Berishës dhe Edi Ramës. Pa diskutim që ata janë po ndihmojnë njëri tjetrin në këtë situatë dhe Partia Demokratike dhe unë si kryetari i Partisë Demokratike po pengohemi të bëjmë punën tonë. Ndërsa i pyetur për fortifikimin e Godinës, numri 1 i demokratëve shtoi se Selia u blindua për të shmangur gjakderdhjen. Unë jam i gatshëm të marr çdo përgjegjësi që më takon me qëllim që fjalët mos mbeten fjalë për të kthyer në vepra. Partia Demokratike, siç u kam thënë gjithmonë, ishte e përgatitur për çdo skenar dhe ne kishim një qëllim: të shmangim me çdo kusht atë që po kërkojmë me çdo kusht, gjakderdhja. Më herët në prokurorinë e Tiranës dëshmoi edhe sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi, ndërsa një ditë më parë përpara prokurorëve u paraqitën Sali Berisha dhe Flamur Noka. Dy sindikatat të sektorit të ndërtimit kundërshtuan vendimin e Bashkisë së Tiranës për bllokimin e betonierëve gjatë ditës. Në një deklaratë zyrtare ato vërejnë se ky vendim cënon sigurinë e punonjësve dhe dëmton cilësinë e punës në objekte. Jo vetëm shoqata e ndërtuesve, por edhe sindikata e ndërtim druri dhe sindikata e pavarur e punonjësve të ndërtimit kërkojnë nga Bashkia e Tiranës të tërhiqet nga vendimi për të ndaluar lëvizjen e betonierëve në orët e ditës. Duke u solidarizuar me ndërtuesit përmes një reagimi zyrtar, dy drejtuesit e sindikatave argumentojnë se ky vendim cënon sigurinë dhe shëndetin në punë, si dhe cilësinë e punimeve natën të betonit. Për këto arsye, vendimi Bashkisë së Tiranës konsiderohet i padrejtë dhe prej kryebashkiakut Erjon Velia i kërkohet të organizojë sa më parë një tryezë të përbashkët për të gjetur zgjidhjen e ngërçit të krijuar. Kërkesën për të ulur dhe gjetur gjuhën e përbashkët e ka bërë edhe shoqata e ndërtuesve, por deri tani nuk ka asnjë reagim nga bashkia. Për të folur mbi vendimin e fundit të Bashkisë së Tiranës për ndalimin e qarkullimit të betonierëve dhe mjeteve të tonazhit të rënd gjatë ditës, ne kemi sot oftuar në studion e Lajmeve inxhinierin e njohur Arben Meçe. Sot Meçe, faleminderit që jeni në studion e Lajmeve. Si e komentoni vendimin e Bashkisë së Tiranës për të ndaluar qarkullimin e betonierëve dhe për t'i lejuar ato vetëm gjatë natës? Tani duhet parë në dy drejtime ose në dy pista. Kjo e para është detyre Bashkisë së Tiranës që të administrojë qarkullimin dhe interesat e të gjithë qytetarëve të Tiranës. Është detyre e saj. Çka do thotë ajo, bën gjitha përpjekjet zyrtarisht për përmirësuar sa më tepër cilësinë e trafikut në rrugë. Është e drejtë një moment që si rrjedhimi i lëvizjes makinerive të rënda rëndohet trafiku në Tiranë. Kjo është e vërtetë. Çka do thotë? Po, duhet marrë një masë. Si merret masa është gjithë problemi. Dhe unë shqesimin e sindikatave dhe shqesimin e ndërtuesve në Tiranë nuk e shohim në faktin pse është bllokuar. Por ka një gjë, bllokimi duhet bëhet duke patur parasysh të gjithë paketin e interesave. Pra, jo duke përjashtuar njërën pjesë në mënyrë të prerë dhe duke pretenduar që po mbron interesat e një palet tjetër. Ku duhet dalë? Duhet dalë që vite piste dytë, që çdo lloj vendimarrje që duhet marrë bashkia si një pushtet i cili buron nga vota
dhe është në shërbim të votuesve të tij, natyrisht kur ndeshet me grupe interesi duhet të jetë në mënyrë të padiskutueshme, ballafaqim dhe në diskutim me ta. Pra, këto janë vendimarrje të cilat në mënyrë absolute nuk mund të merren në mënyrë të njashme. Pse tani nuk duhet merren në mënyrë të njashme? Se u bë disa ditë që shoqata dalin, është një sektor i tërë i cili është i penalizuar dhe ishte përpara një njoftimi të papritur. A duhet ishte konsultuar edhe më parë një vendim i tillë për të gjetur një të mesme të artë, le të themi, që dhe një sektor i tërë mos penalizohen nga puna, por ndërkohë edhe të gjendej një zgjidhje për trafikun që është i rënduar në kryeqytet. Jo, pa qëllim ka pa pjesën e dytë, pra pjesën e parë si një domosdoshmëri dhe si një pjesë politikës për cilën është mandatuar bashkia dhe pjesë e dytë që ka të bëjë me këtë vendimarrje. Dhe jo pa qëllim thash që kjo vendimarrje duhet merre me dojmos në konsultim me grupet e interesit. Pse? Se tani ne me dashje pa dashje po fillojmë të analizojmë dhe të tregojmë opinionin publik, pra të transmetojmë opinionin publik, pse kjo vendimarrje është një vendimarrje e cila jo e dëmton, po bllokon totalisht procesin e ndërtimit në Shqipëri. Do ta kuptojmë, bllokon totalisht procesin e ndërtimit në Shqipëri në Tiranë. Dhe do themi pse e bllokon. E blokon sepse procesi betonimit është një proces teknik i cili fillon nga fabrikat e betonit, se nuk i kapin, shoqëtia e ndërtimit nuk e kapin këtë, nga fabrikat e betonit dhe përfundon në hedhjen e betonit vepër. Tani, intensiteti dhe volumi i betonimit në Tiranë nuk përballohet dot nga teknikisht, nga fabrikat e betonit, cilat do të pretendojnë punojnë vetëm natën. Sepse ajo do një shtrirë 24 orëshe që të përballohet ngarkesa e intensitetit ndërtimit. Intensitet ndërtimit në Tiranë është kaq i lartë sa prej kohësh po diskutohen sasia shumë e madhe leje ndërtimit të dhënë nga Bashkia e Tiranës. Dhe duhet të kuptojmë një gjë. Në lejen ndërtimit është një kontratë ligjore që realizohet midis bashkisë si një person juridik dhe sipërmarrjes ndërtimit që është përsëri një person juridik. Në lejen ndërtimit nuk ka asnjë sanksion dhe nuk ka asnjë dispozit, pra është një kontratë që realizohet midis tyre, në të cilën të fiksohet që bashkia paska të drejtë në momentin e caktuar të pezullojë procedurën dhe të ngadalsojë procedurën e ndërtimit. Pse? Në lejen ndërtimit ka vetëm një përsa i përket kohës ka vetëm një shënim atje e cila thotë afati i kësaj leje ndërtimi është kaq. Në momentin kur ti ndryhën në mënyrë të njashme, do të thotë që ke cënuar dispozitën, pa ke cënuar kontratën. Çka do të thotë? Ke futur në konflikt ligjor. Mos harrojmë që ke futur konflikt ligjor. Çka do të sillte zgjatje të kohës së realizimit ndër të tyre. Sepse në qoftë se kjo situatë do të avancojë dhe që do të vazhdojmë tutje me procesin teknik të bllokimit total të ndërtimit, bllokohet totalisht ndërtimi. Pra duhet ta kuptojmë, bllokohet ndërtimi, nuk është se pengohet, bllokohet. Po u bllokuar procesi betonimit në ndërtim, do të thotë që bllokuar komplet ndërtimin. Por kjo do të sjellë në një fazë të dytë, në një konflikt të pashmangshëm juridik midis bashkisë dhe shoqatës ndërtimit, e cila tashmë është organizuar si shoqatë. Nuk janë individë që godet, por godet një grup të tërë interesi që është shoqata e ndërtimit. Dhe në këtë konflikt do të ndodhë ajo pjesë që pavarësisht presionit të madh që Erion Velia i bën sistemi drejtësisë, i cili i thotë mos guxo ti të marrësh vendimarrje, dhe kjo është një gjë për cilën politika duhet të veprojë mirë, sepse thirrja e Erion Velis drejt sistemit drejtësisë që mos guxo të cënosh vendimarrjet e bashkisë, kjo është një akt i penalizuar politikisht i një vendimarrësi i cili te i kalon edhe mandatin e tij, por ekspozon dhe element arrogancës. Elementi arrogancës me sistemin drejtësisë janë pasqyrë elementet arrogancës të këtij pushteti ndaj një pushteti tjetër që është janë edhe dy elemente të tjera të cilët dua të cek kur punohet natën, sa cënohet le të themi siguria jetës së atyre punëtorëve të cilët do të jenë e para dhe e dyta cilësia e punimeve, të cilat do të kryhen vetëm natën. Unë kam atë pjesë që është parimi i gjës. Dhe kur parimi i gjës është i gabuar, po të them tani pjesën teknike që janë të gjitha problematikat që nxjerrin ndërtim, sa u thash, bllokimi i betonimit ditën sjell me vete totalisht bllokimin e ndërtimit natën, totalisht, por jo vetëm natën, por komplet totalisht bllokimin e ndërtimit. Pse tani? Së pari, këtë bësh me një fuqi punëtore të cilën ti e detyron të punojë turni i tretë. Tashmë ndërtimi do të punojë turni i tretë. Në mënyrë absolute, me kodin e punës, ndalohet rreftësisht, pra fshive ku po cënohen me radhë, sepse janë vendimarrje euforike këto. Cënon me njërë kodin e punës, sepse në momentin kur detyron punëtorët punojnë vetëm turni tretë, do të futesh në disa penalitete në kontratën e punës si ti ke bërë me ta. A të ka pranuar ky person që të punojë turni tretë? A janë kushtet për të që të punojë turni tretë?
kodi punës. Dhe nga kjo moment, sindikatat fillojnë dhe i kërkojnë shoqatës ndërtimit, pra i kërkojnë paguzve të tyre, i kërkojnë penalitetet për këtë gjë. Çka do të thotë që si rrëdhim kësaj vendimarrje, organizon dhe fryn një lëvizje sindikaliste kundër, a i zdo t'ja di, a i di një si përmarsi, nuk një farë bashkinë. Kjo është e para. E dytë, a i dhe thash që zëmra e këti procesi janë fabrikat e betonit. Fabrikat e betonit ka një kapacitet saktuar, i cili është logaritur të jetë 24 orë punë. Kur ti e redukton 8 orë punë, do të thotë që një 2 të tretat e si përmarës në nërtimit po sfurnizohen me beton. Qka do thotë, me këto vendimare ti 2 të tretat i ke preashtuar me njerë. Vazhdojmë tutje. I ke ndërhyrë në planin e punës, ose çdo biznes bën llogaritë vetë apo nuk e furnizon 2 të tretat, nuk i furnizon 2 të tretat. Ti praktikisht furnizon vetëm 1 të tretë, nuk furnizon 2 të tretat, se kaq është kapaciteti. Ndërkohë mund të themi sa të afta janë fabrikat tona që të marrin fuqi punëtorë që të punojnë natën? A janë të përgatitura sot në këtë moment fabrikat tona të punojnë natën? Po vite fabrikat dje. Tani nga fabrika po kthehem në kantier. Në kantier ka një problem tjetër. Janë disa procese teknologjike të cilat nuk zgjatin me 8 orë dhe me 5 orë me 7 orë, po mund të jenë 24 orë dhe në 48 orë. Është procesi teknologjik i betonimit. Çka do të thotë? Betonimi i plakave poshtë themeleve. Betonimi i punimeve nën tokë. Betonimi i soletave. I soletave janë procese të cilat mund të vazhdojnë edhe 15 orë. Me këtë urdhër ti detyron dhe ndryn në proces teknologjik. Dhe për ndryrën e procesit teknologjik automatikisht sjell dëm serioz në jo më cilësi, sa nuk diskutohet më cilësi këta, po diskutohet në qëndrueshmërinë teknike të konstruksionit. Dhe nga ky moment, ashtu siç pamte Termeti ku u pa që disa vendimarrje të marra nga bashkia penalizuan bashkitë, do të ndodh nesër që pyesëri këto si përmarrje të cilat janë ndërprerë proceset teknologjike të futen në proces ligjor. Vazhdojmë te pjesa tjetër. Që këta punëtorë punojnë natën, dhe kjo është më seriozja, duhet që kushtet teknike të jo të jenë më ato ditës, sa ato ditës po e po njërë, po të jenë të mbingarkuara duke si e tani. Rritjen e kostës betonit në prodhim, rritjen e kostës betonit në hekin vepër, rritjen e kostës betonit në të gjitha të infrastrukturë që duhet marrësh për të garantuar punimin natën. Ndryqime e tjera dhe pjesa tjetër që po është këthe për mua, kjo është serioze, përsëri po shumë serioze, shiko, ne kemi deficiencë madhe në fuqi punëtore. Kush punon ndërtime di sa vuhet për gjetur fuqi punëtore. A kemi ne sot fuqi punëtore që punojnë natën? Pra shifë sa rendita un, duke mos qëndruar në pjesën teknike, nuk janë futur fare në pjesë teknike, janë futur shumë pak pjesë teknike. Por në konkluzion gjitha këtyre, po bëj rezimin e gjitha, shef që jesh një vendimarrje e cila jo ngadalson, po pengon totalisht. Çka do thotë? Që hap problematik të dytë. Dhe bashkia nuk u kupton që sot kanë fillu në tregun mediatik, thash e themi, tapet fjali, që oligarkët lirë me bashkinë e kanë bëruar këtë proces, duke qenë që tashmë ke një konflikt të madh midis sasis leve ndërtimit dhe kërkesës në treg, çka do të thotë do duhet bllokuar një pjesë ndërtimit që të vazhdojnë të shesin këta këtu dhe të gjitha këto i hap një vendimarrje e cila në gjykimin tim duke qenë që është e pa konsultuar me aktorin kryesor që shoqata po thet në këtë rast je individët, kjo ka sjell këtë hapësirë debati i cili në qofse në këtë moment është kapur në mënyrë gati të përcip për mua nga anë medias. Pavarësisht që po bëjnë emisione, për mua është e përcip, por problemi është shumë merë më serios nga çaj diskutojmë ne. Sot dime që unë të falenderoj shumë për analizën e bërë në këtë minutazh të shkurtër, besoj se do të kemi edhe hapësira të tjera për të diskutuar më me detaje ashtu si kur se thate dhe ju. Faleminderit. Ju i mëtoj me të tjera zhvillime. Hetimet mbi abuzimin seksual të një vajze 15 vjeçare në Mirdit, ku janë vënë nën akuzë 5 persona, nuk janë bërë të plota. Në këtë konkluzion, ka dalë gjykata e Lezhës, e cila pas disa seancave paraprake, riktheu çështjen duke urdhëruar prokurorin Ylli Pjetër Nikaj që të plotësonte dosjen. Mendimi u mor nga qyqtari Artan Hajdëraj, pasi gjykoi palët e përfshira në këtë proces. Dosja ka patur mangësi duke ngritur dyshime të arsyeshme se nuk u arrit të provohej plotësisht akuza për 5 persona të arrestuar në lidhje me këtë çështje.
7 persona kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit gjatë 24 orëve të fundit. Viktimat i përbërë kasin grup moshave nga 43 deri në 82 vjeç. Nga ana tjetër mësohet se janë kryer 7626 testime, nga ku kanë rezultuar pozitiv 2179 qytetarë. Rastet e reja janë identifikuar kryesisht në Tiranë, Durrës, Shkodër, Elbasan, Gjirokastër e të tjerë. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 134 pacient, nga të cilët 17 janë në gjendje më të rënduar. Variant i ri i COVID po infekton në masë dhe fëmijët. Mjekët thonë se më të prekuri janë moshat nga 10 në 14 vjeç. Aktualisht në pediatri janë të shtruar 10 pacientë vegjël, por me simptomat të lehta. Infektimet me Delta dhe Omikron në moshat pediatrike duket se nuk kanë shkaktuar fluks vetëm në urgjensën e pediatrisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, por edhe në qendrat shëndetësore 24 orëshe në kryeqytet. Mjekja Blerta Berberi pohon se shumica e testeve që kryhen rezultojnë pozitiv. Edhe për moshën pediatrike kemi pasur shumë raste të cilët kanë rezultuar pozitiv. Format kanë qenë të lehta dhe janë menaxhuar shumë mirë nga mjekët tona pediatre. Gjatë këtyre ditëve kemi pasur një fluks të shtuar të pacientëve dhe kjo për shkak të përhapjes së madhe që ka varianti Omikron dhe Delta, por edhe për shkak të qarkullimit të gripit stinor. Gjatë ditës kryen mbi 100 testime dhe pjesa më e madhe e tyre ka rezultuar pozitiv. Burim përhapje për virozat sipas mjekëve bëhen në shumë raste vetë prindërit, të cilët çdo rast urgjence adresojnë në QST, ndërkohë që mund të merret shërbim edhe në qendrat shëndetësore 24 orëshe për të evituar pritjet e gjata. Gjej rast ti bëj thirrje prindërve që nuk kanë asnjë arsye të çojnë fëmijët e tyre pranë urgjencës pediatrike në QST, ku edhe fluksi është shumë i madh, pasi kjo gjë e rëndon akoma dhe më tepër situatën e fëmijëve të tyre, duke pritur me radhë me orë të tëra në radhë, situata e fëmijëve të tyre rëndohet, pasi mund të krijojnë edhe mbivendosje të virozave të tjera. Ndërsa sa i përket hospitalizimeve, aktualisht janë të shtruar 10 fëmijë në pediatrinë infektive, por me klinikë të lehtë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, grup mosha më e prekur është 10 deri në 14 vjeç. Nga data 3 deri në 9 janar janë testuar 827 fëmijë, 204 prej të tyreve kanë rezultuar pozitiv. Perëndimi e kërkoi kryeministrit Albin Kurti të lejojë serbët që të votojnë në referendumin e 16 janarit. Aleatët kryesorë të Kosovës nënvizuan në një deklaratë se Prishtina dhe Beogradi duhet të punojnë për të ulur tensionet, por Kurti u përgjigj duke thënë se hapja e qendrave të votimit në Kosovë shkel kushtetutën. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania, Italia dhe Mbretëria e Bashkuar janë shprehur kundër vendimit të qeverisë së Kosovës për të mos lejuar Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë që të grumbulloj votat në Kosovë për referendumin e kësaj të diele në Serbi. Komunitetin ndërkombëtar kërkoi nga Prishtina dhe Beogradi që të shmangin tensionet, ndërsa e cilësuan votimin si hap kyç për të forcuar pavarësinë gjyqësorit dhe për të rritur transparencën e institucioneve të shtetit, si dhe sundimit të ligjit. I bëjmë thirrje qeverive të Kosovës dhe Serbisë që të përmbahen nga veprimet dhe retorika që rrisin tensionet dhe të angazhohen në mënyrë konstruktive në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Ne i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që të lejojë serbët në Kosovë të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës në zgjedhje dhe procese zgjedhore në përputhje me praktikën e vendosur. Analistët politik në Kosovë shprehen se qeverisë po i bëhet presioni pa drejt në lidhje me këtë çështje që nëse do të lejohej, cënon suverenitetin e vendit. Kjo mund të jetë skandaloze nëse qeveria jonë zbrapsë të lejon. Pra, unë thash që në rast se lejohet më mojtë suvereniteti, më mojtë referendumi i Serbisë në Kosovë, ne një pjesë suverenitetit po ja falim Serbisë kështu me dorën tonë, sepse po lejojmë Serbia më orën organizu referendum të territorin tonë. Referendumi për ndryshimet e kushtetutës së Serbisë do të mbahet më 16 janar. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se qytetarët serb me shtetësi të dyfisht do të mund të votojnë përmes postës dhe zyrës ndërlidhëse në Prishtinë. Sa kaq, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se do të ketë pasoja të mëdha dhe më të gjera se sa pritej, nëse nuk do të hapen qendrat e votimit në Kosovë.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.